A do të na donin më shumë po të ishim të bukur dhe më të pasur? A i duam ne më shumë ata që kanë pushtetin dhe paratë në dorë? Pyetjet të tilla i rrëfen përmes karaktereve fiktiv. Fitzgerald, një shekull më parë, por bota e lexon sërish dhe sërish atë. Romanin klasik të bukur dhe të mallkuar, tani mund ta lexojmë edhe në shqip. Historia i referohet një çifti, Anthony Paci dhe Gloria Gilbert, të cilët vijnë nga një shtresë aristokratike. Ata janë vërtet bi të lindur të një kësaj shtrese, por të mësuar me atë lloj temi mirëqenieje sociale, e cila i vendos në qendër të vëmendjes. Gloria, që gjithmonë i referohet bukurisë së saj dhe i trëmbet venitjes së kësaj bukurie, tenton her pas here që të futet në kinema, por mbetet një dëshirë e paralizuar. Anthony Paci, që pret trashëgimin e gjyshit të vet, me cilën ai mendon që do jetoj pafundësisht më mirë, dhe ndërkohë kjo trashëgimi nuk vjen. Shohim më pas këtë lloj degradimi, se çfarë ndodh me këta dy njerëz. Është pikërisht kjo lloj me pushtetin që e bën, po themi, klasik të roman, duke mbijetuar kohës që nga momenti kur u shkrua në vitin 1922. Historia e Fitzgeraldit, të bukur dhe të mallkuar, i referohet jo vetëm epokës në cilën u shkrua, pra shekullit të kaluar, viteve 20 të shekullit të kaluar, por edhe viteve 20 të shekullit 21. Duket sikur historia përsëritet edhe në mënyrën se si njerëzit i ndërtojnë marrëdhëniet me njëri tjetrin, marrëdhëniet me paran, marrëdhëniet me pushtetin. Ngjarjet zhvillohen në fakt në një epokë tërësisht interesante të jetës amerikane, epokën e jazzit. Është pikërisht kjo epokë e cila na rrëfen edhe referenca të tjera kulturore në këtë roman? Patjetër, personalisht e adhuroj atë kohë, muzika që është bërë atëherë, veshjet, stili jetesës në një farë mënyrë ka qenë vërtet shumë breslënës. Dhe pikërisht kjo epokë e jazzit që e shfaqet kaq bukur, shfaqet në libër me të gjitha ngjyrat e veta. Dhe kjo është e bukura e Fitzgeraldit, sepse ai ta jep besnikërisht, është romantik në të shkruar, po ta jep edhe besnikërisht atë periudhë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.